Fenomeni Luiz Ejlli thyen rrjetin banorët shfaqen në emisionin grek. E sikur të mos mjafton dhe buja në Shqipëri, ku Big Brother VIP po shfaqet kudo, si në rrjetet sociale ashtu dhe në titujt e portaleve banorët e shtëpisë më të famshme, do të zënë hapësirat televizive edhe në mediat e huaja. Pas vëmendjes që Luizi I ka tërhequr fituesit të Big Brother VIP Canada, Kevin Jobs, ku kryi fundit nuk uroi të shprehte mbështetjen për këngëtarin, ditën e sotme ka qenë rradha e mediave greke. Në një nga emisionet e vendit Fqinje shohim se shfaqur Luizi dhe maestrët teksa janë duke kënduar brenda në shtëpi një nga këngët më të famshme greke, Zilevo. Ndërkohë, ai e ka shpërndar këtë këngë pa diskutim dhe ka treguar më tej se kjo këngë greke dëgjohet edhe në shtëpi. Prandaj mediat ndërkombëtare ka shkruar për këtë gjë.